Përshëndetje madista, mirë se më keni ardhur, mirë se ju gjeni në shtëpinë tuaj, ku do tjetër ku jeni dhe po ndiqni Mad TV, do të jemi së bashku dhe për 2 orë të tjera, gati për të çmendur dhe për të bërë çuditëra. E për të pritur ndryshime, sikundër dhe kënga në sfond na tregon, sepse ndryshimi më i bukur jeni ju që përqafoni gjërat e veçanta dhe unike, përqafoni me ide dhe ndryshimin më të bukur e sillin miqtan ta AMC-s që janë gjithmonë me ne dhe vjen falënderimi më i madh, jo vetëm për miqtan ta AMC-s, por më shumëti për vitaminën e cila është on tashmë. Ku ka më bukur të kesh për vete një super paket, të kesh 3 GB për t'i shfrytzuar si do ti, kur do ti dhe në mënyrën që ti dëshiron. Të kesh Facebook pa limit për gjatë gjithë muajit, për të mos haruar Deezer që ju sjell mundësitë për të dëgjuar muzikën pa kufi, miliona këngë në telefonin tuaj, pa haruar dhe minuta dhe mesazhe, të gjitha këto në një emër të vetëm që është vitamina dhe që është on tashmë për gjithë ne. Jo më kot po dëgjojmë këngën Changes për ndryshimet, sepse edhe në Facebook po flasin po për të njëjtën gjë. Ndryshimet që doni të bëni në jetën tuaj, ajo që do doni ta ndryshonit në total. Për këtë po flasim në Facebook me Ndëllbenja, në Instagram nuk po flasim për gjë, ama nuk mungojnë fotot e bukura që ilustrojnë mjaft mirë backstage-et e çdo programi. Për të shkuar më tutje pastaj nuk di nëse ka filluar ky parakalimi i bekuar i strishave. Apo do më duhet të vazhdoj për të thënë që edhe në Instagram, si që thashemi me Dvis Posh Albania, në Twitter me po të njëjtin emër, paruar kanalin do në YouTube me TV Albania dhe website-in me t.l. Dua të ndalem pak, nuk do ju zbulaj asgjë çfarë do të ndodhë sot në Medej, po dua të ndalem pak tek ai emaili i famshëm, medej@mad.l, ku të gjithë ju jeni të ftuar të shkruani, të dërgoni kavra që dini të bëni, foto dhe video shumë të interesante, doni të bëni diçka, keni një talent dhe doni ta tregoni këtu në Medej, jeni absolutisht i mirëpritur. E mirëpritur është dhe kënga e parë që hap Medej, e shohim. Përveç se ninullave ose lullabies që këndon profesor Grind dhe vajza në sfond, ju mund të këndoni këngën e ditëlindjes sot për gjithë afërmit tuaj që festojnë ditëlindjen. Unë nuk po e këndoj se e sigur që do të stonoja, ama u uroj ditëlindjen të gjithëve që e festojnë dhe po ndjekin me denë veçanti. Por të ruaj është Britney Spears sot, është me mend në kokë gjeti ky 33 vjetor. Mirë, po ta gjente me më pak palesë, më shumë palesë do ishte më mirë, por gjithsesi është e lumtur që po i feston, si artistikisht ashtu në jetën e saj personale. Për të mos harruar një tjetër aktore, personazh shumë i rëndësishëm, kinezëm duket se është, dhe nëse kam bërë gabimin fatal nga ato japonin me kinën, nuk do të pa falin kur asnjë nga kjo pjesë e popullatës. Është Lucy Lee, e cila ka 46 vjetorin të saj, e saj dhe për të mbyllur listën e ditëlindjeve me një këngëtare e cilësuar me zë unik dhe performanca të tilla unike, bëhet fjalë për Nelly Furtadon dhe kjo feston ditëlindjen sot, 36 vjetorin e saj dhe për këtë madje kemi përgatitur disa fakte shumë interesante. Do t'ju zbuloj pse ka emrin Nelly Furtado, a është e martuar, a ka kalamaj, si i shkon jeta, të gjitha këto janë për t'u parë në vazhdimsinë me Day. Ndërkohë në më me hatër do të mbajmë Britney Spears në këtë ditë, sepse do t'i sillim këngën e saj tani në me Day. Nuk thon kot, çudia më e madhe 3 ditë zjat, më shumë se 3 ditë nuk shkon kur. Sikundër ndodhi me Kim Kardashian për shembull, 3 ditë, edhe pse ato kopertinën e revistës Paper ju mund ta ruani për 3 vjet ose 30 vite ta ngjisni te krevati, jo domosdoshmërisht 3 ditë. Ama zhurma e madhe mediatike që bëri, aq e kishte. Tani një tjetër personazh dëshiron të futet në ujëra të tilla të lëndorin të njëjtin pellk, është Madonna kësaj here. Ajo mund të jetë 50 e sa vjeç, po kjo nuk e kufizon për të çmendur 56 vjeçaria dhe për të bërë çuditëra. Ka dëgjuar dhe Madonna për Medej. E di ajo që rinia më e mirë ka të bëjë me Medej, që janë shqiptarët që janë të prirur ndaj çuditërave dhe çmendurirave dhe tha, ta bëj dhe unë një të pabër. Kush është do thoni ju? I ka shkuar në mendje si fillimet e saj Long Hair Don't Care. Përsëri dëshiron të pozojë nudo për një tjetër revistë tashmë.
për të sfiduar, madje topless do të pozoj, që jemi të drejtë, mos ja marrim hakun Madonës, sepse do të sfidoj Kim Kardashian, ose do të testoj cilat nga personazhet VIP do ta urrejnë dhe kush do të jetë përkrahse e këtij arti të veçantë që ajo ka dëshirë të bëjë. Po për post fotove, ajo çka është e bukur dhe interesante do të jetë intervista. Nuk do të jetë një intervistë e zakonshme, përkundrazi, për herë të parë dhe të rrallë madje, Madonna ka vendosur të ndajë me të eksperiencat e shumta me drograt, me alkolin. E shumë e shumë gjyra që janë plus 18, dhe ne si në kohë dreke që jemi, nuk po e shtjelojmë gjyra të tila, as fotot e saj kurse si nuk do t'i tregojmë, po do tregojmë një kongë shumë të bukur që vjen në kuadrin e përshëndetjeve për gjithë madistat, tani. Gati tani shpejt ikim të gjithë bashkë një parakalim sensual strishash për të kujtuar si mund të jemi bashkë dhe ku mund të jemi bashkë. Flasim gjithmonë me këtë komunikimin e famshëm pasiv me Facebook. Si mund të harrojmë në rrim gjithë kohës në Facebook? Jemi dhe aty në Med Albania dhe në Instagram jemi Med Vispos Albania. Një vis post kemi shtuar, në Twitter ka pot njëjtin emër, në kanalin tonë në YouTube Med TV Albania dhe në websajtin tonë med.al. Nuk dua të harroj kurse si dhe emailin med@med.al. Një tjetër mënyrë se si ne mund të jemi në kontakt për të qenë sa më interaktiv dhe med, sepse unë e kam thënë dhe vazhdoj ta them, med jeni ju dhe med është për ju. Kështu që ju ftoj të bashkojeni me ne në këtë email, të dërgoni gjithçka që ju duket ju tingëllon interesante, e të shmendur dhe është tamam e prerë për med, qoftë kjo video fani, cover, ku kërceni, këndoni, bëni ndonjë çmendurim me miqtë tuaj, niseni në këtë email med@med.al. Mirë, tani do shojmë pak komente. Dhe sot po flisni për gjën që doni ta ndryshonit në jetën tuaj. Për shembull, Mariel thot nuk do ndryshoj asgjë. Kaq e bukur është jeta e tij. Manjola thot asgjë gjithashtu dhe mua më vjen shumë mirë. Granta thot është menduar njëherë thot, se di, mbase asgjë, se çdo gjë është shumë mirë dhe më vjen shumë mirë për këtë. Dhe Granta Buçka është një ndër madistet më shembullore që komentojnë gjithmonë dhe për këtë meriton një puthje të madhe. Eduardi thot vendlindjen dhe mendoni u nga dodonte Eduardi të ishte. Është shumë modest, do të thonë të ishte nga Uganda. Warda Amari sot gjinia, do të thonë ndryshon të gjinin, dhe është tamam si ai libri i Hakis Tërmillit, si kur të isha djarë. Erga asgjë, tipi ndoshta thot Irisi, Armira Gutra thot vetëm degën e universitetit asgjë tjetër, të pak të nga thua se qëfar degë je, që të mund të fusim dhe një mik dhe mund të bëjmë dhe një gjë për të. Anjeza thot jam mirë kështu s'ka ndërmën të ndryshoj gjë, Eralda jam perfekte, sepse kështu si që jam më kanë zili, kotë nuk më thonë misi i mamit. Eralda është me vërtet bukuroshe se po i shikoja foton e profilit. Desjana se jeton të dikush që e doja shumë. Kushdo qoftë ai person që i ke humbur, është ëngjël, tashmë dhe është me ty dhe këdo tjetër. E them këtë sepse pas pak do të transmetojmë një këngë që ka të bëjë me ëngjëjt, po kjo pritet të ndodhë. Princesha Madrilene thot, asgjë se është shumë mirë kështu, e pusim shumë dhe emri saj është Alesia, më në fund ma tha emrin, Alesia të përshëndes. Desjana nuk do ndryshoja asgjë, si jam shumë mirë kështu siç jam dhe Kleo sot të jetoja në një vend tjetër. Një tjetër personazh që është Erzenita që thotë gjithashtu nuk do ndryshoja asgjë. Mirë, ne do të ikim tek një këngë tani, meqense jemi tek gjëra që nuk e ndryshojmë, faktin që kjo është këngë shumë e bukur, askush nuk mund ta ndryshojë, kështu që e shohim. Ndoshta do ta mendoj një rrugës, mund t'ju them dhe diçka për Taylor Swift, dhe ky lajm është shumë interesant, është bërë gocë me karakter dhe e fuqishme tani. Po për momentin do t'ju përmend ato fakte të interesante që kishin të bënin me Nelly Furtado, në njëjë përbashkëpunime të shumta, që sjell gjithmonë rrisinë në mënyrën e saj të kënduar. Në fakt, nëse keni pyetur ndonjëherë veten ç'në ky emër, nuk e ka emrin Angelin ose Madonna ose Fatma ose ku diun, arsyeja është sepse prindrit kanë adhuruar gjithmonë një gjimnaste sovjetike me po të njëjtin emër Nelly dhe doni që t'ju bëjë edhe goca elastike dhe prandaj i lan këtë emër. Sa i përket suksesit të saj, nuk ka shanse të dyshoj njëri që në moshë të vogël, 11 vjeç e madje, luante në tromb dhe nuk e di se si koordinohet, se tromba mund të ishte shumë e qartë se kjo, dhe në tastier gjithashtu, në piano. Në moshën 12 vjeçare, pastaj një vit më vonë, u kujtua, tha shiko, unë këtë e bëj që e bëj. Po sikur të filloj të shkruaj dhe këngë në vend që të bëj detyrat, dhe filloj të shkruante këngë. Por nuk ka qenë keq kocë mirë, sepse në adoleshencë për shembull, ka qenë një duhan pirëse e tmerrshme, e llahtashme, pinte duhan në maksimum, prandaj ka atë ngjyrën interesante të zërit, po sa mirë që ka heqë dorë, dhe shembulli perfekt që gjithkush mund të heqë dorë nga duhani. Mirë, nuk ka shanse që
Nelly Furtado për shumë frekuentonte motele, hotele, nuk e di kështu gjëra, sepse kishte mamin pastruese hotelesh dhe bënte mamin një kontroll të mirë në gjithë këto institucione të këtij lloji. Dhe nuk e lejonte të lëvizte këmbën nga shkolla dhe nga shtëpia. Nëse do të bënim listën e personazheve që Nelly adhuron dhe është me të vërtetë fante, si ditë kujt mban ajo në makinë apo në shtëpi apo koncertet e kujt frekuenton? Ka eliminohet, ka me të vërtet të preferuar, dhe është ndër të paktët artist që kjo do, se kjo nuk flet mirë as për Timberlandin që me të ka bashkëpunuar. Ka provuar tjetë dhe aktore, shumica e këngëtarëve aktor kanë qenë dhe modeleve, gjithashtu aktor. Kjo ka qenë pjesë e filmit një ndër serialeve të mi të preferuar, CSI New Yorkut, gjithashtu ka luajtur dhe një film thriller, gjithmonë më shumë për të eksperimentuar dhe për t'i provuar vetes e të tjerve që unë mund t'ja dal. Është e martuar, ka qenë, dhe në 2003-shin është bërë nën, ka një vajzë, dhe nuk e di se sa strikte është me vajzën e saj, apo edhe vajza është një tjetër fëmijë më shumë i lastuar i Hollywoodit. Ne ikim tani në një tjetër këngë shumë të bukur dhe vjen për gjithë madistat. Është ajo pjesa ime e preferuar tani ku edhe kënga magjike Ghostmet, sepse nuk ka gjë që nuk çmonte dhe nuk bën çuditëra të pak të njëherë të vetme në jetë. Sa i përket këngës magjike, kam shumë gjëra për ndarë me ju dhe për t'ju thënë. Për gjithë ato që duan t'i ridëgjojnë këngët, performancat e këngës magjike në orën 10:11. Para dite mund të dishin një blog performancash këtu në Mete, shumë interesante dhe ja vlen për të parë të gjitha bashk pa pushim dhe pa asgjë. Nuk i ndiqni në Mede, në Mede do shihni me atë reportin, i keni në Mat TV në 10:11, sa atëherë ne jemi të gjithë në gjumë. Stafi i Mede nuk ka se si ti ndiqni para dite. Ne jemi në drekë dhe jemi bashk. Për të thënë jo vetëm këtë lajm, por për të thënë që mund të jeni edhe në kënga magjike në natën e parë apo natën e dytë. Si funksionon në këtë rast për shembull? Me shumë vëmendje në Facebook me Dëlbenja, aty në krye është diçka një postim që nuk lëviz. Futuni dhe mund të përgjigjeni pyetjeve të lançuara, tre përgjigje të sakta të tre pyetjeve në fjalë, ju bëjnë juve pjesëmarrës në një lotari e cila lotari, o zotë si e bëj, ka ishtë rezikshme. Ku do të bëjë një pjesë një përzjedje, do t'i dhët një shorte, dhe do t'ju bëjnë fitues të 5 biletave qift për natën e parë, 5 të tjera shoqëruese për natën e dytë, dhe një bilet për natën finale, një magji që nuk duhet humbur, dhe këtë magji ne e sillim duke zbuluar ato backstage-ut interesante, e sillim në një mad report javën së fundit të këngës magjike, të fazës së parë të këngës magjike. Shumë personazhe interesante që ja vlen ti shohësh dhe zbulosh çfarë ka ndodhur dhe si kanë bërë prova, kështu që i shohim. Dhe është kjo pjesa ime preferuar ku tableti jo vetëm shërben për Instagram pictures, rubrika e radhës, por gjithashtu shërben për të parë mirë e mirë flokët, ku janë prishur, ku ka rënë make-up-i dhe gjitha këto probleme që vajzat i kuptojnë më së miri me njëra tjetrën. Ama gjithë madhistat kuptojnë shumë mirë dhe janë shumë update në gjithë postimet që personazhet e famshëm të Hollywoodit të bëjnë, kështu që e bëjmë dhe në një xhiro tani, dhe njëkohësisht ju e bëni me imagjinata të parakalimin sensual të strishave dhe se si mund të jemi bashkë. Qoftë në Facebook, qoftë në Instagram, qoftë në Twitter, qoftë në match.kaçish website jonë zyrtar apo edhe në kanalin tonë YouTube me TV Albania ku mund të shikoni çdo video të postuar. Mirë, Selena Gomez ka bërë një bashkim fotosh, po përqafohet me dikënd dhe tani gati për të filluar gjitha lajmet që e ka haruar definitivisht Justin Bieber. Chris Brown është bërë pak si filozof tani dhe ka filluar të postoj shpreje. Pixie Lott rikthehet gjithmonë më shumë në fëmirin e saj. Këtu është 2-vjetori Pixie Lott dhe ka postuar prapë Selena Gomez, ka filluar ta pasionohet shumë pas Instagramit dhe updaton pa fund me fotot më të reja. Në këtë rast nuk është asgjë kundi, mund të jetë ajo që ka bërë foton e po feston me miqtë e saj më të ngushtë. Dhe fill pas Selenës të vjen Justin Bieber që pas ka foto profili Mona Lizën. Interesante, gjithmonë më shumë tregohet dashuria e ndaj femrave. Dhe kjo vajza nuk e di kush është, kështu nuk duket mirë me këtë Belfin. Ama kjo kuptohet mjaft mirë është Lily Allen. Ka pak pa fokus në foton. Austin Mahone për post këngëve dhe studimeve gjen gjithmonë kohë edhe për t'u argëtuar në mënyrën e tij dhe ka treguar që ky është një ndër sportet e preferuara golfi. Ja Selena Gomez me foto artistike është në studio për regjistron. Shpresoj një tjetër hit si ky i kaluar, si ishte me vërtet shumë i bukur. Pitbull në koncerte që e djek fare dhe Rihanna që vetëm si bad girl nuk duket këtu, përkundrazi duket si angel. Duhet jetë a, okay, këtu nuk është dashje ëngjël. Por gjithsesi e mirë mbetet. As tu nuk është as ëngjël. Kjo e pati të vështirë të rikthehet në Instagram se po u rikthye dhe vjen Kim Kardashian. Nuk ka se si të mungojë në këto foto të saj spontane dhe pamendje. Vjen ja 50 njerëz që presin atje sa të marrojë foton Kim Kardashian, edhe pastaj nuk i hoqi këto sandalet, ja kanë parë në 10 foto deri tani. Ja dhe Kimi duke bërë selfie me ushtarakët.
Dhe nuk e di se çfarë po bën këtu, po xhiron ndaj videoklip ndoshta. Jennifer Lopez poston shprehje. Fillon Miley Cyrus me çmendurit e saj, Austin Mahone tani bëri stërvitjen dhe është në studio dhe e mbylli me Demi Lovato me këtë buzëqeshje që sjell Demi Lovato përgjithë drejt për drejt nga kuzhina e saj. Nuk ka gatuar që, po ka bërë selfie. E rëndësishme është në një mënyrë apo një tjetër kjo zgjedhjet pranë fansave të saj. Në këtë moment unë do të sjell një këngë që për momentin është e preferuara ime, një super bashkëpunim. Bëhet fjalë për Ariana Grande dhe The Weeknd dhe për dashurinë, dashuri të madhe. Nëse e do fort, nëse do të rish me dikën, duhet ta duash fort, kështu thot kjo vajzë, nuk e di unë. Nga sa ëmbër që e nisëm. Do të thot kjo që Aldo është romantik vall? Jam. Yeah. Po si jam romantik? Nuk jam romantik. Qa nuk jam romantik? Qa kam? Se këto këngë nuk i ke dhe aq për të prerë damarët. I kam mjaftushëm për qenë romantik. Nuk është faza o kërce o pri damarët. Ka me qëse më gatmove vetë, kush është gjaja më romantike që ke bërë ndonjëherë? Pa të thënë mirë se ardhe fare. Po ti rrofsh që më ftove ishte kënaqësi për mua të vija këtu, Fatma. Po zënë fjalë mirë për programin tani, se kshu i lam aty mbrapa. Është shumë i mirë. Shumë rinor, shumë energjik, ajo që duhet. Pa prezantuesja. Ti je shkëlqimi i gjithë gjës, i gjithë televizionit. Fik si që kam suar, bravo! Nuk harrova asnjë fjalë. Kush është gjaja më romantike që ke bërë se nuk do t'i shpëtosh pyetjes? Pse bën pyetje të vështira? Pse bën këto pyetje të vështira? Po që jo, kam bër. Kam bër gjë romantike. Këng, ka bër këngë. Kam bër këngë. Është këngë, është diçka. Po pse më ardhe një herë nuk e dhuruar lule, një çokoladë nuk e ke dërguar. Kam dërguar. Atëherë? Kam dhuruar edhe lule. Ashtu. Thjesht nuk po më vinin mendje. Sa më fatë, domethënë ai shumë ju ke dërguar se nuk po të kujtohet se cilës. Jo, jo, më kujtohen thjesht. Mirë se më erdhe një herë, jam shumë e lumtur që të kam këtu. Dhe si u zgjove sot? Sot jam zgjuar shumë mirë. Nga mede apo nga provimi që kishe? Nga provimi, u zgjova aq mirë në fakt, se ke iden. Nejse, rëndësi ka që tani po të shlodhen këtu. A, se që vre ato si të duash. Mirë, si zgjohet Aldo për shembull? Me që Aldo zgjohet me një alarm të... Kë këngë ke alarm, apo e ke kështu jo, në telefonit? Jo, është një muzike telefonit shumë acaruse, shtipike për zgjim. Se vetëm ashtu zgjohesh për ndryshe. Po, sepse e kam ditën të ngarkuar edhe shumë aktive. Edhe me zorë zgjohem, kështu që duhet diçka acaruse për të më çuar nga gjumë. A fole me trunat e radio sot në mëngjes? Fola. Ha, si të turin. Shumë mirë. Bisede shkurtër ishte po interesante. Po gjithsesi e bukur. Këtu nuk do të jetë shkurtër, do ta kemi për dy ndërhyrje Aldon këtu për çfarë do të flasin dhe për këngën magjike apo pak më vonë. Unë dua ta nisim që nga zona filla jota me muzikën. Ishte te Gjeniu. Pastaj tek X Factor, më thuaj kush ishte shtysa, kush të çoi me zorët atje se ti që ke qenë pak i turpshëm. Tani, hapa të mëdhenj për të futur në tregun muzikor kanë qenë të dyja nivellet ku unë kam kaluar, nga fëmi, ku kam qenë tek Gjeniu, në fazën e adoleshencës, ku kam qenë tek X Factory, dhe tani jam pak me i pjekur, qoftë në moshë, qoftë artistikisht, falë këtyre dy formateve. Kush të shtyr, kush të qoj atje me zorë, po them, apo i ke vetë? I ka vetë. Me guximin për e mora iniciativën vetë. Po mirë, ti në gjandë njërit më që këndon, apo... Ta fali Zoti këtë talentin. Jo, çuditërisht jam i vetmi në fisin tim që merrem me art, sepse unë merrem edhe me pikturë në kohën time të lirë. Me pikturë. Po turp të vi që nuk na pikturove diçka dhe t'na e silli. Po turp të vi që s'm ke mbajtur në kontakt që të më thuash ma bëj një pikturë, se unë s'ju bëj njerëz e piktura kot. Po unë nuk jam një njerëz kot dhe me dej nuk është format kot. Jo, unë e di, ti në qofë se do më kontaktohet, të më thoj, të më qojnë dhe i mesaj. Një, nëse ti do të vjesh në i videoklip tjetër dhe vjen këtu pa piktur, unë një mos hajde. Nuk do vjen. Ti themi gjëra të shkurë. Në qofë se unë do bëjnë dhe një videoklip tjetër edhe nuk je ti ajo që më fton, harroj pikturën. Mo e ti të fjusë, fillo me deklarata burgu në këtu tani. Sa vjetë burgu nëse nuk e përmënd. Mirë, sa i përket videoklipeve, ke zjetur tjesh edhe në kompeticione shumë aktiv, edhe në videoklipe, dhe u që bëjmë seriose tani. Nuk e kuptoj. Unë si artisti ri që jam, i kam të nevojshme kompeticionet, duke qënë se nuk mund të futem në trek direkt me këngë dhe klipe të mijat, avash avash, fillimisht ishte bashkëpunimi me Sony Male, menaxherin time. Hera dytë ishte pjesëmarrja në Top Fest, që këngën e shoqërova dhe me një klip më vonë, faleminderit shumë. Shumë pëlqeu. Dhe tani aktiv me këngë magjike. Më pëlqeu shumë ajo goca videoklipit.
shumë e mirë. Faleminderit. Më duket se unë kam shoqe. Këtë jone e përshëndes shumë. Do të duket, po ti e ke. Dhe e ka dalë me duket shumë bukur. Më thuaj pak për xhirimet e klipit, si shkuan. Se nëse punon me zemër, me njerëz që i ke për zemër, të duket film dhe jo klip. Po. Në fakt ka patur pak atmosferë filmi ta i klipi. Nuk ka qenë thjesht klip. Disa plane, unë duke kërcyre, duke kënduar, ka qenë... Ti tani do të thuash që përveç se jam piktor dhe këndoj, jam edhe aktor? Jam, jo, nuk jam aktor i mirë, ishte Ketjona aktor e mirë, sa jo ishte protagoniste. Në klipin a ka shkuar shumë mirë, normal, kur punon me njerëz që i ke për zemër punat e ecën shumë mirë, nuk jemi lodhur çuditërisht për atë klip, gjithçka ka ardhur shumë natyrshëm, doli gjë e bukur. Jo, me të vërtetë është shumë e bukur. Po, unë jam shumë kurioz të di, për shembull, nevrikosesh ndonjëherë ti? Meqense klipet janë gjithmonë situata. Njerëz jemi nevrikosesh. Si djeg nervat Aldo? Kush çfarë të qetëson? Kur jemi nerva? Pyetje e vështirë, pse i bën këtë pyetje ti? Mos vetë sikur nuk i di pyetjet. Në emision ti më bën këtë pyetje. Okej, një pyetje thjesht, sa është ora? Ka kaluar 3:00 deri në 4:00 tani. Mirë, Aldo, më thuaj pak, është planet e tua për të patur një tjetër videoklip, për shembull këngën e këngës magjike, do ta shoqërosh? Nuk kemi menduar asgjë për momentin, sepse është herët. Por kam disa këngë që jam duke i përgatitur, janë këngë më ritmike, më klabi. Edhe dua të vi pak më ndryshe, normal, të provoj disa rryma. Po me klabin si ke punë? Të mos fokusohem vetëm tek... Akoma nuk kam nxjerrë këngë klabi, nuk... Që do thot nuk shkon në klab, se nuk ke këngë klabi? Jo, me klabit si ke punë të mendova për ftesat për të kënduar, apo diçka. A, jo, jo, e kam fjallën me jetën e natës, mora, në ku të gjej goca, se nga vdiqe. Nuk e kam atë ko aq të madhe sa të ta shpenzoj në klabe. Për pos muzikës me dhe me shkollë? Sigurisht. Jam paralelisht. Çfarë do na bëhesh, aman? Do bëhem një ekonomist. Po pas ke bërë qefin gjithë mamave dhe babave. Bravo të qoftë. Bravo ndrajvjerave tash. Ndrajvjerave. Aldo, dua të di, Soni fshihet përpos një pune shumë të mirë dhe një vullneti të ekur tënd, fshihet edhe një pune madhe Soni Male që është menaxher, që unë dua këtu e pres, po e pres në Mede. Dua të di tani që shkoni mirë duket, pasuroj edhe në produksionet e bukura që sillni. Për çfarë zgjeni më shpesh? Besoj zjeni ndonjëherë, të punosh dhe të shpenzosh kaq shumë kohë me një person edhe do zihesh. Zihemi për ndonjëherë për punë korrektese, ndonjëherë sepse beson shumë në talentin tim edhe kërkon maksimumin. Edhe unë duhet t'ja jap maksimumin me çdo kush. Për punë korrektese. Nuk toleron gjëra. Kush është më pak korrekti? Po sigurisht që unë. Prandaj zihemi për punë korrektese se unë nuk jam korrekt. Mendova se e soni. Ideja për që në kënga magjike, ishte e të dyve bashkë, apo e kështë menduar Soni që ishte koha e dur ku ti duhet ishe, së është herë parë për tyre kënga magjike? Po, është herë parë. Normalisht Soni i mendon gjërat, po i bisedojmë bashkë. Në qofë se duhet vërtet shkoja dhe e menduam si të arsyshme, ti jem pjesëmarrës atje. Dhe shumë mirë bërë. Ne do të shohim një pjesë të performancës edhe do të flasim për më shumë rreth kësaj pjesëmarrje në kënga magjike. Dhe edhe një këngë do e sjellim tani për qefin e Aldos dhe për të gjithë ju, kështu që e dëgjojmë. Po ti pse mos i djali urt tani? Po jemi në Mede dhe kjo e bën atë ndryshe nga çdo emision tjetër. Ulu njerëz si je më rehat, si në shtëpi, nuk besoj të rish kaq. Kështu. Ashtu bravo. Me kë rri tani në shtëpi? Në shtëpi me familjarët. Ashtu. Se në videoklipe du kesh ndryshe. Nuk xhiroj në shtëpinë time në videoklipe unë. Qoftë se ke vënë. Po ishte perdet e asaj shtëpisë, më pëlqyer shumë te videoklip. Rrofsh Fatma. E gjithë shtëpia ime përbëhet nga një krevat dhe ca perde aty, e gjithë shtëpia. Mirë, si shme shiru total ishte një videoklip i bukur dhe e bukur Falem shumë është edhe kënga në kënga magjike. Dhe nuk po ta them se të njo, po ta them se ashtu është. Aldo, dua të di sa i përket këngës, qa kemi kompozitorë shqiptarë? Shiko... Se zjo dhe të huaj ti njerë, shumë të mirë i po, kemi sepse në këtu. Po sepse duhet provuar edhe dora jashtë me ndo njerë, duhet, se dalohet, bjesur. Po, pse, si të duk ty? E kam fjallën ti si profesionist si e gjyko, se mua bukë më duket. Po sigurisht, unë përderë sa marrë atë loj vendimi për ta kënduar këngën, unë dhe Soni bashkë kemi plotësisht bindur. Që është kompozitor shumë e mirë. Ishin. E duke shumë shumë bukur, shkoj që e kam parë më vëmendje performancën. Çfarë të shtyu ti jesh në kënga magjike? Ideja për të qenë pjesë e tregut muzikor? Është primarja kjo. Plus që Soni ka patur vetë një bashkëpunim me kompozitoren australiane Suzi Ahern,
Dhe rezultoi shumë i suksesshëm me të jeton. Po, aty e kuptuam ne që ishte ajo e dura. E dura. Po, e dura. Edhe si shkuan punët? Shumë mirë, na ndihmoi shumë edhe Gent Myftaraj me produksionin dhe Endrit Mumajesi me tekstin. Në total ka dalë një këngë shumë e mirë. Po pse pikërisht gjete vjeshtë tani? Është dietor, ku i gjen gjethet? Sepse ndoshta gjatë kohës kur po punoshe kënga ishte vjeshtë. Po nuk tha një çik kjo australiana që ju shqiptarët keni talent. Po ajo prandaj na i besoi këngën dhe na i dha. Me vërtet? Se edhe te kënga e Sonit ajo ka çuar muzikën dhe tekstin anglisht normalisht dhe orkestrimin e bëri Gent Myftaraj, aty i pëlqeu. Dhe tha, ta, kjo është gjetja. A do e shohim pak performancën? Dhe unë dua të di sa herë shikoj veten ti për shkak të gjithë gabimet. E shohim te ai monitori gjigant që ti ke. Ne më shumë zgjeni për performancën në skenë apo jo? Kjo nuk më shkon se ta njoh kokën. Për të dyja, për të dyja. Edhe për këtë. A ishte Sonja aty gjatë performancës? Po. Çfarë vriti të bëri? Jo, jo, u surprizua nga interpretimi. I pëlqeu? Po i pëlqeu. Po mesazhin e parë kush ta bëri që Aldo shpëlqeve? Unë kam një ide. Ma bëri mami mesazhin e parë. Dhe kjo është përgjigje klishe tashmë, besoj se e kuptua të nën kuptuarën. Ti nuk e këndoj për dikën në veçantë, ti e këndoj për gjithë fansat e tua. Po, normalisht. Jo, nuk është e thënë që çdo këngë që bën ta kesh dedikim. Unë mendova si erë para një këngë magjike, do ketë pak magji, e ke për një person magjik. Falë, do na thuash ndonjë gjë se vdi që unë duket bërë kështu pyetje. Ti më bën pyetje, unë përgjigjem. Çfarë them tani? Jo, dua më shumë se kaq. Unë ta thash se kujt i dedikoj teksti dhe kënga, jo nga unë personalisht, por nga bashkëpunëtorët e këngës. Mirë, ajo është shumë e bukur. Po. Më mirë ta bësh një videoklip apo ti jeshe një kompeticion? Duhet bësha serioze, ja u bëra si. Kjo nuk është, nuk pranon ndonjë përgjigje kështu. Por ty po flas relativisht. Nuk e di, varet nga puna që ti i bën klipit dhe varet nga audienca që ka atë vit kompeticioni. Kupton? Ti synon për audiencën më të madhe, klipi do punë shumë të madhe dhe investim të madh. Kurse për kompeticionin duhet t'jesh me fat, në qoftë se atë vit ku do jesh ti pjesëmarrës do ketë audiencë të madhe, se nga vitin në vit audienca ndryshon. Tani të qelloj ty për fat që ti jesh në javën e fundit të këngës magjike dhe që janë prezantuar të gjitha këngët. Më thuaj pa ku do ja japësh 20 pikë. Pikët, a ke bërë listën e këngëve që ti jo, pak jo, nuk e kam. I ke preferu akoma? Akoma, shumë. Do thotë që nuk i ke dëgjuar këngët akoma, që është shumë keq. Nuk i kam dëgjuar të gjitha. Nuk është se nuk i kam dëgjuar këngët, nuk i kam dëgjuar. Ne mund të dëgjosh në madh në orën 10 me 11 jepen blok me këngët e këngës magjike. Aty duke e ndjekur madin, do shënoj filan. Edhe me desë mos erot në ndjekësh. A vazhdoj ta këndosh atë këngë Read All About It që unë kisha fiksim dikur? Vazhdoj ta këndoj, vazhdoj. Me vërtet? Po. Do të këndosh pa? Po si që ta mbyllim bukur me këngë. Dy fjalë Aldo, tre fjalë. Se kam kohë që e kam kënduar. I wanna sing, kështu filloi refreni. I wanna sing, I wanna shout, I wanna scream till the words ray out. So put it all on a paper. I'm not afraid. They can read all about it. Read all about it. No. Hidhini kamerat ju dhe duhet rakisni, s'ka që për fokusin. Faleminderit shumë që ishe me ne, të urej shumë suksese në kënga magjike dhe në çdo produksion tjetër dhe të presim për bësh videoklipin dhe ju falenderoj edhe për pjesën, për ftesën që më bët edhe ishte kënaqësi për mua të isha prezente këtu. Ikim te kënga tjetër, do iki dhe Aldo. Tani hallet të mëdha ka Taylor Swift. Ajo mund të bëj hite Blank Space, mund të fundohet ku të doj, mund t'i bëj histori të gjithë ish të dashurëve të saj, por nuk i ka dhaq mirë, dhaq harmonike, çështjet në sa i përket jetës së saj personale. Shiko, jo gjithmonë suksesi profesional dhe ai i jetës personale nuk shkojnë gjithmonë paralel. Mund të jetë para në Billboard, po mund të jetë edhe para tek ato femrat me zemra të thyera, me zemër të thyer. Ndërkohë si reagon Harry Styles nga ana tjetër? E njohur historia e tyre që Harry Styles një prej djelmoshave të suksesshëm, të talentuar dhe bukurosha të One Direction që këtu në Shqipëri i duan shumë edhe madisat, ama duan dhe Taylor Swift, ja ka thyer zemrën një çik kësaj vajzës. Lidhja e tyre zgjati 3 muaj ose 4 muaj dhe ishte një lidhje kaq
kosa ndenjë me njëri tjetrin e bëri që Taylor Swift të ishte shumë e dhënë pas ti dhe të lëndoje shumë kur të përfundonte kjo marrëdhënie. Nuk e di çfarë e kapi këtë djalë, pastaj filloi, jo ti çonte trëndafila, jo ta merrte në telefon, jo ti bënte mesazhe, e të gjitha këto dhe sikur ja ndyshoi pak mendjen, por nuk e kanë bërë akoma një bisedë kok më kok dhe serioze për të sqaruar të gjitha problemet. Kjo do të ndodhë, pritet të ndodhë, përpara se Harry Styles të bëj këngë, zbesoj se ndodhë, përpara se ky tani të porositë një kamion me trëndafila, apo Taylor të bëj një të ribëj një këngë tjetër për të, kanë vendosur që të flasin ball për ball. Ku do të ndodhë dhe kur do të ndodhë? Në një show televizive do të jenë të ftuar që të dy. Nuk do të reagojnë aty para kamerave, do të jenë tamam profesionist, por kam dëgjuar të afërmit e Taylor Swift kanë thënë që do bëjnë namin Taylor Swift. Do ta gjej Harry Styles, nuk e di se ku do ta kapin në një vend interesant aty në televizionin ku do të jenë duke bërë intervistën dhe qoftë edhe 2 sekonda, edhe 2 minuta, edhe 5 minuta, ajo do t'ia thotë të gjitha ato që kanë mbledhur gjatë gjithë kësaj kohe. Këtë gjë duhet bëjnë të gjithë vajzat. Kështu ball për ball ti thonë dhe ti tregojnë të gjitha. Ne ikim me një tjetër këngë, ndërkohë shpresojmë që të rregullohet marrëdhënia mes tyre. Ku do ikim tek burri i adoleshencës, Enrique Iglesias. Ne këtu në Medi kemi një hapësirë interesante ku udhtojmë në kohë dhe më bukur se të udhtosh me muzikë nuk ka. Ikim në vite të ndryshme dhe atje vjedhim dhe këngët më të bukura dhe hitet të asaj kohë. Ju këto mund ta bëni në çdo kohë. Mund të ikni në cilin vit të doni, në cilin shtet të doni. Imagjinoni të gjithë të rinj të vitaminës që vrapojnë rrugës me kufje duke dëgjuar muzikë nga Uganda, nga Uzbekistani, hitet të vitit 97, të viteve 2000, të viteve të kohërave aktuale dhe këtë mundësi u jep ajo paketë interesante. Deezer që sjell miliona këngë telefonin tuaj. Dhe nuk vjen vetëm, nuk vjen gjërat e bukura vijnë gjithmonë kolektivisht. Gjërat e bukura kanë vetëm një emër, vitamina që është tonë. Është 3 GB internet, janë mesazhe dhe minuta, është Facebook dhe çfarëdo lloj gjëje tjetër që ti ngllon bukur dhe fuqishëm, është e gjitha për ju. Vitamina shon tani, kështu që shfrytëzoni në maksimum, është për ne të rinj, dhe lexon mendjen tonë, është energjia e këtij muaji. Unë dua ta quaj çmenduria e muajit, sepse ty të duhet një vitaminë në muaj që gjithçka të shkojë perfekt dhe të jesh on. Të duhet edhe një këngë, një këngë e bukur. Për shembull, kësaj herë unë do ta sjell, Robin Williams me një hit të vitit 97, kur u shkrua kënga përpos dy producentëve të këngës në pjesëmarrje, ishte madje me një pjesëmarrje aktive, ishte edhe vetë Robin Williams që shkroi një pjesë të mirë të saj. Kënga u cilësua si më e mira në 25 vitet e fundit, si kënga më e mirë, më e bukur e prodhuar. Pati rekord shitjesh, në Brit Awards u cilësua e pesta në rënditjen e këngëve më të mira, e top 100 shes të këngëve më të mira. Ju bën shumë cover Jessica Simpson në një ndër to, në 2013 në Only Murders, gjithë e njohim, u akuzua sikur vodi disa detaje sa i përket videoklipit në fjalë, te kënga e tij Hand on Heart nëse nuk gaboj. Kënga që do të sjellim ne tani është pa ngjyra videoklipi, po jo gjithmonë bukur ria fshihet tek ngjyrat apo tek volumi që sjell projektimi atyre ngjyrave apo skenave në videoklip. Nuk mungojnë skenat e bukura, ama bukuria fshihet tek titulli. Angels, gjithkush gjithmonë e ka një ëngjël, kështu që le të këndojmë ëngjëve. Dhe me këtë muzikë të bukur, madje edhe duke kërcyer, shohim pak se si valzojnë strisha sensuale poshtë ekranit ton për të treguar si mund të jemi bashkë në Facebook me Dëlbenja, në Instagram me Dvis Poshërbenja, mund të jemi në Twitter me po të njëjtin emër, mund të jemi në websajtin ton me Twitch.al apo edhe në kanalin ton në YouTube me TV Dëlbenja. Janë gjitha mënyra se si mund të jemi bashkë. Dua të ndalem pak në Facebook, jo tek tema e kësaj dite, kësaj here, por tek një seksion interesant që keni në krye të Facebook, në të cilën ju mund të abonoheni, mund t'ju përgjigjeni pyetjeve dhe nëse përgjigjet tuaja janë të sakta, jeni pjesë e një shorteu që do të hidhet këtu në mat, që u bën fitues të 5 biletave çift për natën e parë kënga magjike, 5 bileta çift për natën e dytë kënga magjike dhe një bilet po çift për natën finale. Një energji dhe glamur që ju pret dhe një magji që ju pret ju ta shihoni edhe atje live, sepse kënga magjike Ghost Med këtë vit. Shohim pak komente që jo med që janë, po janë edhe të duhurat, po flasim për ndryshimet, çfarë do doni të ndryshoni në jetën tuaj. I zbulojmë çfarë thon madhistat në lidhje me këtë. Brisilda Dafku thot do të ndryshoja çdo gjë, edhe me dëshirë të madhe madje. Arjan Myrtaj, të mësoja dhe pak më shumë që të arrija një rezultat shumë të mirë dhe kështu do më plotësojnë të gjitha kushtet. Do thoja një 20 kg të mos i. Okej. Viola, pamja ime e jashtme. Melisa, nuk do ndryshoj asgjë, e përshëndes shumë Melisën.
Armandi thot të kem një vil në Bora Bora dhe 100.000 euro. Ndryshime të vogla, modeste, por që e bëjnë në total jetën. Erzenita thot çdo gjë, të jetoja në një vend tjetër, thot Kleo Sahmeti, po se në cilin vend nuk e kanë darë me ne. Desiana, unë nuk do të ndryshoja asgjë, jam shumë mirë kështu siç jam. Dikush tjetër thot asgjë, jam shumë mirë. Çdo gjë thot dona përveç familjes. Të kisha dhe dikën tjetër pranë, thot dikush tjetër e kështu me radhë. Unë i falenderoj shumë që kanë qenë pjesë e komenteve edhe në ditën e sotme. Shohim për shembull dhe Eriona që thot do ndryshoja vetëm disa gjëra nga shkolla dhe nga miqësia. Ai ishte thot do doja të kisha lindur në një vend ku gjithsekush shikon punën e vet. Tipin tim thot Morena, sindi shumë gjëra që tani nuk kthehen më. Të isha miliarderja dhe të mund të jetoja në Angli, të isha e martuar me Harry Styles dhe do kishe probleme të madhe të mëdha me Taylor Swift nëse do ishe martuar me të. Mimoza, unë në jetën time nuk do ndryshoja asgjë, më pëlqen kështu si jam. Klason thot Aurora dhe shohim pak komentin e Ergjusi që unë me zore pres. Mënyrën e veshjes, se janë veshur gjithmonë si fshatar, s'kam fare gusto. Faleminderit shumë edhe për komplimentin. Që ti nuk komplimenton vetëm dhe më komplimenton mua. Alda, në jetën time të ndryshoja dhe të ndryshoja asgjë. Jam krenare kjo që jam me këtë tip që kam po i kuptoj të gjitha. Vendin ku jetoj thot Javier dhe Greta Maria vendi ku do jetoja, do doja të ishe në Amerikë ose edhe në Angli. Dhe Birgit jetash e padrejt po s'dua të ndryshoja asgjë. Se ti e bën jetën, nuk e bën gjëra që mund ndryshosh, e bën ti vetë jetën e bën zgjedhjen tënde se si do të jetosh. Zgjedhja juaj definitive dhe më e saktë e mundshme do të jetë që të jeni bashkë me mua nesër këtu në 52.00, na presin gjëra shumë të bukura për të jetuar dhe për të ndarë me njëri tjetrin. Deri atëherë mirë takofshim dhe çmonduni e bëni çubira. Thank you.